Gjatë ekspertizës në vendin e vrasjes së dy fisht, që ndodhi dje në qelopek të tetovës, ekipet e policis dhe prokuroris publike kanë gjetur dhe konfiskuar tre revole. Si pas njoftimeve të SPB tetov, një revole është marrë nga i dyshuar i arrestuar nga policia, kurse dy të tjerët janë gjetur afer viktimave. Ekspertizë në vendjari kanë kryrë prokurori publik dhe ekipi SPB tetovë ku janë gjetur dhe konfiskuar tre revolje, njëri nga i arrestuari, kurse dy të tjerë janë gjetur afër viktimave FG dhe MG. Nga policia kanë publikuar detaje për ngjarjen tragjike. Më 27 dhjetor 2023, rreth orës 14:30 në çellopek të Tetovës, zyrtarët e SPV të Tetov Departamenti i Policisë Zherovian kanë privuar nga liria 59 vjeçarin I, i nga çellopeku duke vepruar në bazë të denoncimit se rreth orës 14:10, me armë zjarri kishte vrarë familjarët e tij FJ 52 vjeçar dhe MJ 28 vjeçar, kurse kishte plagosur AJ 54 vjeçar nga i njëjti fshat. Nga policia thonë se si i dyshuari, i cili gjithashtu ishte plagosur me armë zjarri, është arrestuar nga policia dhe është dërguar në spitalin klinik të Tetovës për ndihmë mjekësore. Sipas njoftimeve të para të policisë, si që deklaroj dje dhe Ministri i brendshëm Oliver Spasovski, motivet për vrasjën e dyfisht kanë të bëjnë me konteste pronsore. Ty viktimat, babe bir, kanë punuar në Zvicër, kurse në vendlinje kishin ardhur për festat e fund vitit. Me urdhër të prokurorit publik, trupat e pajet të viktimave janë dërguar për autopsi, kurse pas zbardhje së plotë dhe dokumentimit të rastit, do të dërzohet kalzim adekuat, thonë nga SPB Tetov.